Me proteste aksione në kundërshtim të punës së specialës është pritur në Prishtinë kryetaria e kësaj gjykate, Ekaterina Trëndafilova. Dy aktivistë të Partisë Socialdemokrate më të filluar konferenca me fishklima e ndërprenat, duke thënë që gjykata speciale ka tendencë për të ndryshuar historinë e Kosovës. Today, to meet you. Dy aktivistë të Partisë Socialdemokrate me të filluar konferenca me fishklima e ndërprenat, duke thënë që gjykata speciale ka tendencë për të ndryshuar historinë e Kosovës. Kjo gjykat po dëshiron të ndryshoj historikun e luftës së Kosovës, duke e bërë luftën shlirën tokëve si luftë e cila ka ndonë në mes të dy agresorëve e jo si luftë shliruese për të popull për pavarësi dhe liri. Gjykatësja këto ka artë raportoj në mënyrë që të rilegitimohet kjo gjykatë, por legitimiteti i saj nuk është më real. Trëndafilova në anën tjetër tha se do t'i mirëpres aktivistët për pyetjet në kohën kur është planifikuar sipas agjendas. I believe that you want to trust some questions. Më vjen keq që se kuptova çka tha ky djalosh. Besoj deshi të bëj një pyetje, por është mirë që dikush të na përkthej. Por të jemi të qetë, të vazhdojmë, pastaj mund të bëni pyetje. Ky djaloshi është i mirëpritur të kthehet dhe të bëj pyetje. Unë me shumë kënaqësi do t'i përgjigjesha. Jashtë sallës së konferencës u arrestua kryetari PSD-s Dardan Molliçaj dhe katër aktivistë të tjerë të partisë pasi shkruan non grata në një vetur të Euleksit. Molliçaj gjatë arrestimit është gjakosur, kurse PSD-ja reagoi duke thënë se aktivistët janë lënduar gjatë arrestimit. PSD-ja e ka akuzuar policinë e Kosovës për dhunë gjatë arrestimeve. Aktivistët më pas janë liruar në procedurë të rregullt. Policia e Kosovës, si zakonisht, më PSD-n reagoi në shpërputhje dhe aty u pa një dhunë e cila ishte jo proporcionale, ishte pa arsyeshme në raport me aktivistët tonë. Trëndafilova dhe administratorja gjykatës speciale gjatë vizitës në Prishtinë në një konferencë për media kanë folur ndër të tjera për mandatin dhe punën e dhomave të specializuara. Nesër dy zyrtarët më të larta të këtij institucioni do ta vizitojnë edhe Mitrovicën e Veriut.